Po thras në mos aventurën vet, pak të një nga përfaqësuesit e aventurës intelektuale të Shqipërisë son, Virgjil Muçin. Mërma, po ju drejtën tem. Fituesi çmimeve për botimet në enciklopedike për vitin 2006 është profesor Kristof Frashëri me Historia e Lëvizjes së Majtë në Shqipëri. Nuk di çfarë them, se kam shumë emocione. Jam në një moshë që nuk e pris një të marrë shumim. Një falënderi shumë, dhe do them fjalë në zakonshme, që këtë shumim mundësit të vazhdoj punën dhe në tejë.